Sot është koha dhe dita më e favorshme që të ndihmosh. Po pikërisht, sot është dita e ndihmës, e nuk është e luksit. Është dita e përkrahjes, e nuk është dita e kyçjes së paras. Është dita e bamirësisë për të tjerët, e nuk është çasti që të kënaqet i pasuri vet. Është rasti, o sot, o kur, që të fitosh lumturinë e premtuar në jetën e pasosur. Ato, portat e xhenetit janë të hapura për zemrat bujare e fisnike.